ligën e lunë, ka lunë në ligën e parë malazese dhe në ligën e parë slovene. Është një lojtar shumë i njohur dhe është 26 vjeç, është lojtari Petër Kusovac, i cili trajneri zoti Bletar Gjeqe është bollë sebeb për ardhjën e këtij lojtarit. Ka lëbur shumë. Mendojmë që me këtë blemje ne do të ecim drejt objektiva që kemi pasur në fillim sezonit për titullin kampion. Ky lojtar është në pozicionin 2-3 dhe jemi të bindur se me blemjen e këtij lojtarit ekipi është forcuar dhe do të ecim gjithmonë ato objektivat që kemi pas deri tani në fillim të sezonit. Ke përputhur lëvizje e para erdhë, do të ketë të gjithë ndryshimin e skuadrës? Po, ka pas disa ndryshime, siç ju kam njoftuar, është largu lojtari Nick Evans, i cili ka qenë në pozicionin 5. Gjithashtu kemi mbyllur marrëveshje me lojtarin Jonathan Hudson, që ka qenë në pozicionin 1. Dhe ekipi po reformatohet gjithmonë për të arritur objektivat dhe blera e lojtarit nga Malezi Petër Kusovac është edhe një pjesë e kësaj lëvizje, por jemi gjithashtu edhe në kërkim të një dy pozicioneve të cilat kanë nevojë për plotësohen që skuadra të arrijë objektivat. Me këtë blerje mendoni se afrohen edhe më tepër objektivat e realizimit? Po tjetër, ne faktikisht fakti që morëm një lojtar nga Malezi dhe që luboj edhe trajneri legjenda basketbollit zoti Bletar Gjeqaj për ardhjën e këtij ishte një motiv për tifozat tonë, sepse dihet se lojtarët ballkanik janë lojtarë që japin shumë për ekipin dhe me blemjen e këtij lojtarit do të kemi një vllazni shumë fort, shumë potente dhe sezoni do të jetë shumë i nxehtë vitin e ardhshëm, sepse do ketë kompeticion fort. Faleminderit. Faleminderit.